Veprimtarit komunale që një javë kanë filluar aksionin e bartjes së materialeve inerte dhe mbeturinave nga drojt, me vendosje në kontejnereve të mëdha ngjyrë të gjelbërt me vëllim 7 metër kub. Senat Kollari u theqës i sektorit të pastrimit, u shpreh se ky aksion vjen si nism që të qytetarët të kenë mundësi që gjatë fundjavës të kenë vendet përkatëse ku bëhet hudhja këtyre mbeturinave. Sipas me vendimin për rendin komunal të komunës Sulcinit, ishte para parë që mbeturinat e ngurta dhe inerte të gjuhen çdo të dilë nga ora 7 deri në orën 12. Mirpo duke pas parasysh se kjo ishte diçka një afa shumë i shkurt, ne kemi ndërmarrë një aksion që kjo të zgjasë gjatë tërë fundjavës, domethënë çdo të shtunë ose çdo të diele. Kollari shpreh se java e parë këtij aksioni rezultoi e suksesshme. Në fundjavën e parë të këtij aksioni kemi pasë se kjo gjë ka sukses dhe kemi vazhduar çdo të shtunë ose çdo të diele disa herë duke i zbrazur të kanta. Gjithsej në qytet janë të vendosura 14 kontejner të cilët ndodhen buz rrugëve të qytetit. Këto janë kryesisht në përtër qytetin, si në Mhau 3, në Meteris, në Nkala, në Pinjesh, në Totosh, në çdo pjesë të qytetit. Kollari theksoj që qyteti jon të jeti pastër duhet edhe një bashkëpunim i mirë nga të gjithë qytetarët që edhe veprimtarit komunale të mund të zhvillojnë një punë më të rregullt, duke pranuar çdo vërejtje apo sugjerim që vjen nga ata. Ne si ndërmarrje jemi duke japur kontributin ton maksimal për një qytet më të pastër. Mirpo kjo gjë ishte pa mundur të arrihet pa bashkëpunimin me qytetar. Njëkohësisht frasim qytetarët që ta ndihmojnë. Çdo këshiu, çdo vërejtje ishte më se mirë se ardhur. Së fundmi udhëheqësi i sektorit të pastrimit paralajmëroi se para sezonit turistik do të ketë një aksion më të madh të pastrimit të qytetit.